Në zonat e përmbytura të Shkodrës, pas tërheqjes së ujit, po dalin në pa gjithnjë më shumë dëmi që këto përmbytje kanë shkaktuar. Obodi është fshati i fundit i cili prej 3 ditësh është liruar nga uji, pas pothuajse një muaji e gjysmë. Nga banorët e Obotit raportohet se viti 2011 i ka gjetur në një situatë të rëndë për ekonominë e tyre, sidomos në bujqësi dhe blegtori. Fermerët e këtij fshati shprehen se ndodhen në një situatë tepër të vështirë, për sa i përket ushqimit dhe mbajtjes së bagtive, për më tepër kur temperaturat janë të disfavorshme pasi kanë arritur deri në 0. Uji ka shkaktuar mjaft dëme tek serat e banorëve të zonës, duke bërë që jetesa për këtë të fundit të bëhet edhe më e vështirë se ç'ishte më parë. Mi 50 pula mirë bëu damu. Më janë rrethuar, nuk jam kënaq në shtëpi se kam ikë prej se më kanë hiu në shtëpi. Edhe jam detyruar me ikë. Kur kam ardhur, i kam gjetë përfundon se ishin mal, ishin nët. Ai në falimentum edhe s'kena perspektivë për mjellje. Unë katë dilem se sigur i kam pas, kam dëme kolosale le për mjellin si sa rrim me mjell, po kam humbë mlojen e serave, plasmosin. Ndërkohë ende shikoj qartë ujë që ka mbetur në një pjesë të sipërfaqes së tokave. Në zonat e përmbytura tashmë përveç dëmtimit të tokave dhe banesave, një problem serioz mbetet ndotja ekologjike nga ngordhja e gjithë së gjallë. Verifikimet e dëmeve ende nuk kanë nisur, por ashtu si dhe përmbytjet e tjera sipas qeverisë shqiptare, dëm shpërblimi do bëhet në bazë të ligjit të digave. Gjatë përmbytjes së fund vitit të kaluar, u zhytën në ujë 15.000 hektar tokë. 4597 shtëpi kishin prezencë ujë, ndërsa 2890 banesa u përmbytën tërësisht. Numri personave që kishin braktisur shtëpitë arriti në 14.000 persona.